Të ndëruar miqë të emisionit Zërë Arsyës, e selam aleikum dhe mirë se takohemi edhe këtë javë në këtë emision. Isërria njërzore është të mbushur me gjithë shka. Të shumë të në nga istoria e njërzimit mësojmë për luftrat të ndryshme dhe grindje të popujve që ka ndodhur prap me popuj të kulturave dhe racave të ndryshme. Nga njëherë ato luftra e në bërë për arsyje, si për të zgjeruar teritoret, për të bërë më të populluar kulturën e vetë, por edhe ka pasur për tyre që kanë luftuar vetëm e vetëm për të ambrojtur vetën dhe kulturën dhe tokat e tyre. Nga luftra kemë mësuar prej të tilave që kanë edhe mbjemra si lufta eftot, lufta civile, pastaj luftrat ekonomike, politike, psikike, e të tjera. Lufta si nocion është e pa dëshiruar dhe e pa pranueshme, por e kasë qarimin e vetë, por lufta që bëhet ndërmjet njerëzve si lufta gjinore është e pa pranueshme dhe e pa kuptimt dhe nuk ka kur farshi. Kjo ndodhe të njerëzit dhe femra vazhdimisht është duke u luftuar dhe drejta saj është duke u, cënu u cënuar gjdoher edhe më shumë. Bët fjal për trashëgimin e femrës e cila vazhdimisht është e shkelur. Me kalimin e kohës, erdhi islami dhe këtë realitet e ka tentuar që ta zhduk. Ndërsa për të shtjelluar më gjërësisht të e femrës, kam tëftuar në studje Hoxhën në Sreta Bazibra, në bashkësin islame të Rahovecit. Hoxhë, selamu alekum dhe mirë së Alekum salam, mirë së në falimderit për ftesën. Hoxhë, a mund të na bëni një digresion fillimisht për të treguar si qëndron pozita e femrës në përgjithësi sipas të drejtës së shariatit? Por Islami si fe e cila ka ardhur dhe shpo, i është falur njerëzimi që ta rregulloj, uh, që t'i rregulloj raportet e njerëzve me krijuesin, raportet me vetveten, raporte me të tjerët. Islami si fe e cila i jep përgjigje çdo lloj nevoje të njerëzimit, padyshim në të ka vend dhe zë pozitive çant edhe femra duke pasur konsiderat se femra është njëri pej e lund një, një rol të pazaventshëm për zhvillimin e shoqërisë dhe për zhvillimin e njerëzimit në përgjithësi, por në zhvillimin dhe edukimin e familjes në veçantë. Prandaj Islami padyshim femrës i ka kushtuar rëndësi të veçantë duke e nderuar atë me nderime më të mëdha. Për me kuptuar se çfarë nderi i është bërë femrës nga ana e Islamit është e ullës apo vlen të ceket se çfarë forme është trajtuar femra para se me ardh Islami për me kuptuar begatin e vlerës që i ka dhënë Islami. Pra, para ardhjes së Islamit femra ka qenë ë është aq e poshtruar saqë nuk ka qenë në gjendje të zotroj edhe jetën e vet, të zotroj as pasurinë vet, e nënshmuar në të gjitha aspekte. Ka qenë një lodër që njerëzit e atëhershëm kanë vepruar ashtu si që kanë dashur ata si pas dëshireve dhe e epshave të tyre. Me arën e islamit, femra, gjësish grueja, e zënë pozitën e sajt në derum dhe të respektuar. E respektuar si nën pikësë pari, duke në obligu Allahu i madrishëm në përmi pejgamberit i sallallahu aleyhi ve që të jemi të atilë që nënë në gjdoher e vlerësojmë dhe respektojmë më shumë se gjdo qenje njërzore. Nga se njërzore, nëse analizojmë mundin për pjekjen dhe angazhimin e nënës për rritjen e fëmijut, atëherë aty mund të kuptojmë se çfarë vlere ka ajo si nën. Prandaj kam pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kush pe njerëzve ka më së shumti të drejtë që ne të cilin me të mirë, ka thënë nëna. Pra, pastaj kush pas nënës prap ka thënë nëna. Po pas nënës për për herën e tretë ka thënë nëna. Dhe për herë të katërt ka thënë baba. Dhe këtu Edhe këtu mund nga njerëz që kërkojnë barazi totale, barazi të gjithë anshme. Mund ti themi tash se ja këtu po diskriminohet burri, po po diskriminohet mashkulli, por nuk çndron ajo. Ja. Nga Islami ja jep hakun, ja jep të drejtën çdo kujt që i takon me specifika dhe përgjithësitë që i ka. Në këtë rast Fmi si fmi ka përgjësi shumë më të madhe, obligim shumë më të madhe ndaj nënës se sa ndaj babajt. Prandaj në këtë rast, në këtë pozit, Islami nënën e gradon dhe jep vlerën pozitë më të lartë se sa babait. Islami e ka vlerësuar femrën si vajzë, nga se në atë ko, në atë kohë vajza është konsideruar si si një turp në familje, si diçka që duhet njeriu pastrohet ik prej saj, prandaj edhe nuk nuk është e rastishme uh, apo nuk është edhe e panjohur për neve se tradita arabe ka qenë e tillë që vajzat i kanë varrosur për së gjalli duke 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 menduar se ajo është një bar për familje. Po Islami ka ardhur duke graduar dhe duke i, dhe duke i, i e, ata të cilët Allahu ja jep dy në në disa transmetime thot pejgamberi selam edhe tre vajza dhe ai kujdeset për ta e edukon Allahu ati ja garanton xhenetin prandaj për kujdesja ndaj femrës si vajz na bën që ne përveç se i kryejmë një rol në këtë botë, të kemi shpërblimin edhe në botën tjetër. Pastaj Allah e ka graduar ë uh, si gru, për pra arsye se mirësia e burrit dhe për kujdesja e burrit ndaj gruas nuk është diçka sekondare. Nuk është diçka e vullnetit të lirë të ti, por është prej obligimeve parsore të martesës, që ai e ka për obligim që atë sajtë siguroj vesh, veshmbathjen, ushimin, vendbanimin dhe shdo gjë që ka nevoj për zhvillimin gjithsesi për ditëshmërinë e saj jetësore. Pra, nga ky aspekt, padyshim edhe çështja e trashëgimisë është, është pjesë përbërëse e saj. Islami që në fillim të shpallës së tij i ka dhënë rëndësi dhe i ka dhënë pozitën femrës ashtu siç i takon, pa i hyn hak pa i bët pa drejt, për kundrazi në shumë raste ajo është edhe, edhe privilegjuar dhe ka pozitën e vetë të pa kontestushme, por njerëzit flasin nga, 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 nga fakti se nuk din, se pot nalemi dhe të analizojmë në përgjësi citatet, ajetet, hadithet dhe qëndrimin e spigimin e djetarve e redh pozitës femrës në islam, do të shohim se me të vërtet femra është e respektume, është e nderume, e tani, që ka ndolë pas saj prej njerëzve të cilët janë të papërgjithshëm, që nuk i respektojnë jo vetëm këtë parim, por edhe shumë parime tjera, ajo është një çështje që duhet diskutohet në një fushë tjetër. Pra fajë mbetet njerëzve po, jo jo edhe jo, fes, sepse Absolutisht këngript. jo. Pra arsye se Allahu është ai i cili ndoshta ndonjë pak logjikisht kthehemi. Allahu është krijuesi ju, dhe kjo çështje lidhet edhe me imanin, me, me me besimin tonë, Allahu është krijuesi ju. Yn. Kush mundet me ditë më mirë se çka është mirë për neve se ai? i gjithë i, gjith, i gjithë mëshirshmi as kusht tjetër. Prandaj nuk guxojmë edhe të refuzojmë diçka që Allahu ka përcaktuar për arsye se ai Allahu është më i dishëm për atë çka është e dobishme për neve se sa ne vetvetja jon. Pra, nga nga ky aspekt mund të themi se e drejta e, që Islami i jep famrës është e drejtë absolute, është e drejtë e pakontestueshme dhe është e drejtë që duhet të respektohet nga të gjithë. Po, hoj nga prerimi i femrës nga trashëgimia në pasurisë që e vlerëson kanuni, pastaj me kalimin e kohës kur flasim edhe për ligjet e tanishme të shtetit me barazimin e femrës në ndarjen e pasurisë, si e trajton Islami femrën si trashëgimtare? Me që përmende kanunin, unë mbrëm ashtu pak, bile për hertë parë më randorë që të shletëj kanunin dhe u shgënjeva kur pas po se çka çfarë përmbrojtje pas ka kanuni se më herët kom pas një paragjykim të tillë se është thon nga sh, nga thashë thonë ndryshme se kanuni ko ka një lloj përzierje ndërmjet shariatit dhe, dhe gjendjes aktuale të asaj kohe por në fakt kanuni kryekput pe fillimit e dembarem është uh, ligj i cili e mbrojt e, e mbron të drejtën e kishës nga se kapitulli i parë që i rregullon çështjen e organizimit e ka çështjen e kishës pronës saj, e, e, famulltarve, priftërinjve, drejtat e tyne. Ço do të thonë, spik spari duhet ta shëroj këtë se njerëz ndoshta mendojnë se kanuni ka të bëjë diçka me Islam. Duhet të jemi shumë të qartë edhe duhet duhet të jemi të atill që duhet ta kuptojmë se kanuni nuk ka të përbashkët asgjë me Islamin. Ama asgjë përkundrazi të të gjitha nenet e titja janë kundërshtim të drejt për drejt me islamit, nga se fatkesisht ka njerës që janë edhe muslimanë, na kemi pasur raste, cilët duke mos ditur se çka është kanuni, kanë menduar se e, ndarja, pasuris, pleçnia, e, ndarja e pasurisë apo pleqnia, ndarja e burrit pej gruas kur është çështje shkruazimit shpesh herë e kanë marrë për bazë kanunin duke menduar se ajo është diçka e mirë, për kundrazi ajo është një shëmtim dhe një padrejsi e madhe që është bë këtij populli që nuk nuk ju është sharu me kohë se çka përmban kanuni. ë uh, uh, nëse kthehemi te kanuni do të shohim se kanuni famran e, e trajtojnë në formën më të Në disa citateve të ran dorë dhe duke lexu dhe thotë se famra kanunin citon. Famra konsiderohet si pas kanunit të pritës në familje. Dhe si pas kanunit femërës, buri gruan, ka drejt me ra, me lidh, me burgos, dhe familja e saj nuk ka drejt që të kërkoj e, logari për i burit. Bile ka raste aty kur përmendet se e, f, nëse, nëse nëna e një shtëpije është barqë se e fjalve, vlau më i malë ka drejt me largun nënën për shtëpis, me përzën kresisht, duke mos marë asë një pasuri me veti dhe vetëm ia sigurua hajën dhe, dhe, dhe pijen për një vit dhe kur fal përgjësi tjetër s'pas ka aparat nën. ë dhe po ashtu aty ceken kanun se nëse njeriu nuk ka as ken trashëgimtar prej djemve. Pa marr parasysh se ka vajza, vajzat nuk kanë kur fal drejtën pasurinë e, familjes vet. E shumë e shumë diskriminimi diskriminime të tjera të cilat më të vërtet rënqethen njeriu kur dëgjon dhe fatkeqësisht këto adete tash tash mund kuptojmë se si ka ndërhy dhe si është përzi që edhe në mesin e popullit ton, edhe pse jemi musliman, të ndikohemi nga këto dokrina dhe nga, nga këto bingjet kabuara dhe, dhe nga kjo diskriminim që i ka kushtu shumë femrës e, shqiptare në përgjithsi, po edhe muslimanve në veçanti. Tani, islami e konsideron që e, e trashgjimis e, ma shumë është e bazume në atëse qëfar përgjithsi e ka a i cili trashgjimis. Pra, ndarja e pasuris nuk bazohet në atë a je mashkull apo je femër, por bazohet më shumë për nevojen për pasurin dhe për gjithsin të ndë si -ti, ti, si person që i kije të tjerve. Pra ndaj, duke marë për asysh këtë, Islami e ka e ka e ka para pa, pra Allahu më dëshëm e ka para pa këtë çështje me ajet kuranor ku thot yusikumullahu fi evladikum, li lidhakar mithlu hadhil unthayn. Allahu ju porosit në tek fëmijët juaj që kur është çështja e trashëgimis, që hisja e një e, vajzë hisja e djalit të sa dy hise të vajzës. Dhe nga ky aspekt, shumë njerëz në shiqimin e parë mund të mendojnë, edhe mund të shkojnë me se kjo është padrejtësi. Mirë, po nëse në alemi dhe analizojmë qëfar përgjësie ka burri dhe qëfar përgjësie ka gruaja, në aspektin financiar, do të shohim se absolutisht nuk ka asnjë fije të padrejtisë. Përkundrazi, si, kjo është një ekuilibër që rregullon jetën. Nëse nisim nga aspekti i i i i i uh, uh, martesës, harxhimet për organizimin, gjithsesisht përfundimin e gjitha asaj përgatitjes për martesë janë të burrit. Gruaja nuk ka kurfar uh, shpenzime materiale. Nëse shishojmë anë pas martesës, mbikëqyrja, për kujdesja, harxhimet jetësore nuk janë për nuk janë obligim për gruan, por janë për burrin. Për kujdesja ndaj fëmijëve, nuk është për kujdesje obligohesh me për gruan, por burri është ai i cili duhet të kujdeset për fëmijët që për i ka lënë gruaja e si. tij. Pra në gjitha këto aspekte, nëse e shohim, nëse, nëse analizojim, do të vrejmë se kjo është vetëm një balancim, një ekuiliber që islami ja ka para pa dhe ka përcaktu që në këtë formë të vazhdoj rregullimi i, i raporteve ndërmjet gruas dhe burrit. Po, hoj me ligjin mbi trashëgimin për ligjin e shtetit që është i ekzistueshëm, femra është e graduar paksa kur themin e, në këtë çështje, por a aplikohet një gjë e tillë në Kosovë tek kosovarët shqiptarët? Po këtu është mandej çështje tjetër, e, tash ne themi uh, duhet të ikim një padrejti uh, nga kjo që thatë ju burri ka më shumë përgjegjësi ndërsa ligji parashet që ata të kenë pasuri të barabartë po tash këtu po. duket sikur uh, femra gradohet më shumë po uh, gradimi i cili në vete përmban padrejti këtu është ai problemi pra uh, padrejti është që gruaja femra të privohet tërsisht nga hisja që i takon se Allahu fundin fundi ka përcaktuar se ajo ka hise të drejtën e vet, dhe në anën tjetër është pa drejtësi po ashtu tjetër që të kërkohet që të barazohet burri me gruan për shkak se nëse barazohemi në trashëgimi duhet barazohemi edhe në aspekte tjera financiare. E pasi që nuk jemi të barabartë dhe nuk kemi obligime të tjera, atëherë edhe edhe në këtë që është që duhet të pranojmë atësi të drejtë. prandaj, fatkesisht kjo uh, ë, është shkak, është shkak Hiseja gjithësisht kërkimi i barazis në Hise është shkak për shumë mosmarrveshje dhe për shumë konflikte të brendshme familjare, cilët cilat ne jemi dëshmitar të asaj se shumë vëllezër dhe motra shkaku që ata nuk flasin në mesveti është Hiseja. Tash Hiseja në aspekt se gratë grodhësish -gr femrat po kërkojnë hise të plotë. Në anën tjetër kemi raste që edhe meshkut jo që nuk i hapin hise gjys hise sa i takon sipas seriatit, por edhe fare nuk nuk nuk, nuk pranojnë me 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 bisedu për këtë çështje. Prandaj është një padrejtësi e cila mund të themi është e dy anshme. E Islami është ai i cili çdo herë kërkon hayrul umuri ausatuha, punë më të mira janë punë të mesme të mesme në aspektin duke i dhënë të drejtën çdo kujt sipas soazave dhe mundësive që Allahu ja ka dhënë dhe specifikave që i ka si krijesë e Zotit, qoftë mashkull, qoftë femër. A hojne e akuzojmë dhe me të drejtë kanunin e lekës kur dim e dimë se në çfarë forme ka poshtruar femrën. Mirë po me ardhin e ligjeve të më vonshme, akuzohet islami si e, i pa drejt në të rast. A mund në thoni ju se e, sa është hise e femrës në trashgimi? Po, hisi e fremës në trashëgimi dalon prej pozitës e saj, si femër. Kemi raste kur ajo e merë gjysmën e trashë, komplet, nëse, nëse njëri ju kalen pas veti për shemull vetëm një vajzë, apo ka mande i vlaun, ka motrën, këtë rast, vajza e ti, si femër që është në këtë, në këtë rast, merë gjysmën e pasuris. Në disa raste, nëse janë dy vajza e më te për marin dy tretat pasuris. Nëse është si nën, nëse ka ai trashëgimtar i cili ka vdekur, ka lënë pas veti pra gruan dhe fëmit, atëherë në këtë rast ajo në cilësinë e, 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 gruas merr një tetën. Nëse s'ka lënë fëmijë, merr një të katërtën. Nëse njeriu vdes dhe pas veti ka lënë nënën, pra në këtë rast nëse ka fëmijë, ajo nëna merr një të gjashtën. Nëse nuk ka fëmijë, atëherë ajo merr një të tretën pra më varet prej pozitës saj dhe afërsis saj që ka me të vdekurin. Po vetëm është njëri pej rasteve, të 24 rasteve të rashgjimis, që femra merë gjysmën se sa merë mashkulli. Ö, ö, ose kemi raste kërë janë barabartë, si, si në cilësin e prinderve, si baba, si nëna, marin një të gjashtën, ka rastit të tila. Prandaj Samra sa thash edhe më herët nuk bëd kuptimin se çdo herë merr gjysmën e pasurisë, sa merr mashkulli është bëd kuptimi gabuar, pra që nuk shndron ajo, ja, por varet prej cilësisë apo pozitës së saj si trashëgimtarë, në çfarë pozite është. Pra nëse është si motër, e ka një trashëgimtar tjetër, ka mundësi motra mos mot, më, më, ke drejt fare me marr pasurinë nëse ka para saj të tjerë që janë më afër se sa ajo. Pra janë ato rregulla cilët... pra femra uh, kurrë si nën edhe si bi dallon do thotë. Uh... Pa, pa dyshim ka dallime të mëdha si si nën, si bi, pra arsyeja se si bi merr më tepër se sa si nën për shkak të përgjësive dhe obligime financiare që e ka nga se islami edhe këtë e ka para pash dhe e ka që që për shamull gjyshi uh, baba fmiu në këtë rast uh, baba është mosh gjyshi është mosh, aty nuk i vjen shumë, aty i vjen një gjashtë e pasurisë. Fëmiu është i ri, ai ka nevojë financiare, ka nevojë që të formojë familje, prandaj aty i mbetet pasuria tjetër. E kështu me radhë. Pra, është e, është e parapame, Islami ka parapo thelpsisht. Dhe dhe në, në, thelb e ka e ka e ka përcaktuar çdo kujt sa takon, duke i marr parasysh përgjësitë që i kanë në dhe rolin të tyre që e kanë në në shoqëri dhe në familje. Po përderisa po flasim tek kjo temë dhe po për, përmendim edhe kanunin e lekë dogajxinit, ne do të shikojmë së bashku një reportazh, <coughs> më pas do të rikthehemi që të vazhdojmë me pyetjet e tjera. Patjetër. Të nderuar televizionistë, do të ndjekim tani një reportazh, më pas do të rikthehemi me të ftuarin tonë në studio. Qëndroni me ne. Si pas të drejtës zakonore shqiptare, gruaje nuk mund të ishte trashegimtare as në shtëpin e babajit, as në të të burit. Ky rregull i përgjithshëm gjen të një zgjidhje më të moderuar në kanunin e lumës. Sipas tij, trashëgimtar të radhës së parë të babait një ishin djemt dhe jo vajzat. Kështu thot kanuni. Trashëgimi është kalimi i pasurisë i të drejtave që ka njëri te tjetri zakonisht brenda gjakut pa përblim tu e bazë zot malli i dyt si kje i pari. Ky trashëgim lënësi nuk ishte djem, por vetëm vajza të martuara këto thirreshin si trashëgimtare të radhës së dytë dhe konkurrim së bashku me kushëritë e tyre në trashëgimin pasuris e pasurisë së luajshme dhe të paluajshme të atit të tyre. Pjesa e vajzëve në pasurinë e atit quhej miraz dhe përbëhej nga 1/3, 1/2 ose 1/5 e, e tokës. Këtë pjesë vajzat e ndanin ndërmjet tyre kur ndonjëra prej tyre nuk dëshiron të të merë mirazin, ajo pjesë i ndahe i nga babaj. Vajzat kishin të drejtën në të ashisnin tokën e vetë dhe në këtë rast zbatohi instituti i parablerjes ose ndryshe i parapëlqimit. Kjo rezikonte që të bëhe i blerës edhe një i hua i cili bëhe i vëlla në katund, sepse përveç tokës a i blente edhe tymin në pasurin e përbashkët. Pra i hua i bëhe i subjekt në të drejtët të barabarta i bashkësis fshatare. Nëse vajzët nuk e shisnin mirazin, ato kishin vetëm të drejtën e përdorimit gjatë jetës të tyre. Pas vdekjes, toka i kthehe i nga babaj. Këtu vlen parimi i ku nëna i ku toka, përshkak se fëmijet e nënes i përkisnin një fisi tjetër. Mirazi, përveç se vinte në kundërshtim me karakterin atëror të së drejtës zakonore, kryon të ndërlikime në dërmjet antarve të bashkësis fisnore. Me gjithë se njerëzit maskohen se respektojnë të drejtat e femrës, një gjë e tilë hudhet poshtë nga vetë ata kur bëhet fjalet e drejta të rashëgimore. Ko paskohe, portalet të shumë të ashfaqin reagimet nga më të ndryshme, duke cituar se ende egziston bindja se mashkulli është a i cili duhet ta të atrashëgoj të gjithë pasurin e familjes. Në këto reagime thuet se në traditën shqiptare para gjykimet rrëthidjalit apo vajzës kanë egzistuar që moti, Ma dje këto fare qartë mund të vërejmë edhe në kanunin e lekë dukagjinit, i cili në disa familje jeton e sot. Familjet shqiptare si pas këtyre traditave bazohen në paregjikymet, se po të mos ketë mashkull në shtëpi, atëherë ajo familje mbetet pa pasardhës, sepse nëse ka vetëm vajza, ato martohen dhe se cila kryon familjen e vetë dhe naturisht, ajo shtëpi shuhet. Mi ishtë të ndëruar pas kësaj reportajë, ne u rikëthim në studio për të vazhduar bisedën me tëftuarin tonë hojgjë në sretë Abazibra, me cilin po, trajtojmë po të e femrës. Hoxh ndëruar, cilë është urëcije e shëriatit si pas programit të nërë të zotit madrishëm, kur femra pra me mashkullin nuk e kanë pasurin e barabartë nëse themi në atë kuptimin bukfal, por në adhurime dhe në dëtyrat të tjera ndaj Zotit janë të barabartë. Në parim, si mashkull, si femër, në parim, para Allahot janë të barabartë. Mirë po përgjësit e tyre janë të ndame duke e marë për asysh specifikat që Allahu e ka kryuar se për, për ka dalime në kryim të ari, atër ata atë janë dalume me specifikat veçanta. Por në parim, Allahu i madhërshëm përna të regon se Ja i uhe nas, inna khaleknakum min dhekarin vë untha, vë gjalnakum shuuban vë qaba li lëli të arefu. O ju njerëz, ju kemi kryua nga një mashkull dhe nga një femër. Pra është barazin që është jenë e prej ardhje son dhe si kryesa. Pasta i kemi bërë në fise dhe kombe që të njihin e me zveti, mirë po kush është maj miri inë e kremekum, inë dhe Allahi e të kakum, ma indashmi të zoti më afër Zotit është ai i cili është më vepërmiri, më i devotshëm. Prandaj në këtë rast, si thëmra, si meshkujt janë të barabart në aspektin e përgjithshëm në allurime, edhe pse edhe në allurime ka dallime. Në përgjithësi po kthehemi. Për arsye se, po po marrim për shembull çështja shpesh herë Allahu e ka e ka veçuar me specifika të ve, veçanta grat, ata janë të lirur prej namazit në kohën kur ata janë në ciklin mujor, apo pas lindjes në lehoni. Allahu atyre u ka mundësu që nëse janë pra në gjatë, mosh, në kohës shtë të shtëtë zanis, që nëse shtëtë zania i rëndon që të mos agjerojnë, ose gjatë, gjatë gjithë gjat, gjat, dhenjes që ata të mos japin opin gjithë, gjësisht japin opin gjithë mjut, po të mos agjerojnë për shkak të gjithë dhenjes ose kemi raste të tjera kur femra nuk obligohet me faljen e namazeve, kohët namazeve në gjami, as nuk nuk obligohet me falje namazit të xumas po ashtu nuk obligohet me luftë me xihad përveç rasteve specifike kur sulmohemi do thot brenda do thot nëse vjen armiku befas janë raste specifike po ashtu femra nuk obligohet me kryerjen e haxhit nëse nuk ka përcjellës pra janë gjitha këto janë lirime Prandaj themi është e pamundshme, është padrejtësia më ma e madhe që i bëhet femrës sot që kërkohet të bëhet barazi me mashkull. Padrejtësia më ma e madhe që i bëhet sa për arsye se Allahu atë e ka gradu, e ka nderu me specifika të veçanta dhe i ka dhënë lehtësime që ajo të mos mendoj, të mos mendoj për ushim, të mos mendoj për furnizim, të mos mendoj për ardhmërinë, për ardhmërinë e saj duhet mendoj dikush tjetër. Ne nuk themi tash se ajo nuk duhet punoj nuk duhet të angazhohet, nuk duhet mësoj, absolutisht kjo është e pa e papranueshme. Mirpo ne themi në parim, mashkulli është ai i cili duhet e ka përgjegjësinë dhe duhet të angazhohet që ai ta kryejë përgjegjësinë që e ka ndaj famrës dhe jo famrën me ngarkuë me obligimet që janë të stër ngarkuara. Ne jemi dëshmitar të shumë famra të cilët punojnë, mirpo kur vinë në shtëpi kanë obligimet njëjtë sigurisht se mos më çën punë. Pra duhet gjitha me la, me fshi, me pasru, me kujdes për fëmijët, pra nuk ka mundësi fema me kry misionin e saj të plot nëse e, i gjitha këto përgjithësi dhe çdo herë është e lollur, çdo herë është pa gjumë, çdo herë është e e, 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 e duketuar me stres. Por e, nëse është nevoja ja nevoja specifike të veçanta që duhet të atë atëherë ai nuk nuk diskutohet por në parim femra duhet të lirohet themi ne, kjo ky ky lirimi është është gradim për to, është, është duke duke, duke pas parasysh vlerën që ka ajo. Si nën, si nga se ja e familjes është çështje pa zaventshme. Ndoshta shpesh shumë do punë Gruaja mund ta zaventoj burrin, por burri smundet kur me zaventsu gruan në shumë aspekte. Prandaj në gjitha këto themi se ë ë ë femra uh, duhet të jetë e tillë dhe duhet të trajtohet në formën që asaj i takon kërkimi i, i, i përgjësive duke barazu në gjitha aspekte, pa i marë parasysh, pa i marë parasysh spesifika që i ka femra dhe meshku dhe është pa dritësi, nalim e në aspekti medicinal, shohim se femra ka dalim prej meshku në shumë, në shumë, në shumë gjera. Pra ndaj, është e pa kjo kërkes nga se kjo logajte si e kres, si ekstreme. A të kthehemi ka ajo që po edhe drejt edhe femra ka drejtën e shkollimit. Po, ne jemi që femra duhet të shkollohet e drejta sajo e shkollimit sa është të jetë i garantuar. Mirë, po edhe aty me pas mundësi që asaj t'i ipen uh, kushtet që ajo të mos bëj shkelje tjera të cilat janë kundërshtim me parimet e saj. Sikur që kemi na biletash kemi raste kur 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 po uh, shkelen drejtat e femrave më shumë ti në Kosovë. Rasti i përjashtimit vajzave me shamin është është rast me cilën duhet të rrënçethemi, nga se ne po kërkojmë që vajzat shkollohen, kurse tash në këtë shekull, në shekullin 21, shekull dalin ish të të ashtu quajtë nënthojza drejtora apo apo udhëheq politikan, të cilët e kundërshtojnë dhe e parashtojnë një vajzë nga shkolla. Dhe kjo është diskriminimi më ma i madh që i bëhet një femre kur ajo me vetë dije të plotë, me vetë dëshirë, as me kurfar imponimi, pra e ka vënë shamin duke llogaritur ajo është me badet dhe del dikush në këtë shekull, me dhunë, duke përdorur dhunën dhe i pëndimin kërkon ja shkollën, ja shamin, me e bo këtë zgjidhje, pra kjo është një diskriminim tjetër i cili i bëhet femrës, dhe kjo i bëhet në emër të barazis gjinore, në emër të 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 mirët saj, ku ajo është e vedishme më, më mirë për vete se sa të tjirët që mund me mendu e për to. Po, hëgjë, nga kjo që thatë, delë se krasuar me ligjët tjera, frem, femra ka të drejten e saj financiare, ma dje nuk, e, ka, nuk ka obligime, si kurse që ka buri, e, nga pasurje që të rashëgon shumë letë dhe e shpenzon. A që ndronë kështu? Kjo? Po, sh, ajo ashtu që ndronë, prasujë se femra e, edhe e kanë cekur djetarët, se femra në disa raste a lejohet që grueja mjedon zë qatë burit. po, Nëse është burri i varfër, kanë cekur disa dietar, i lejohet gruas mi i dhon zeçat burrit. Çka çka do çka do të këtë fjalë? Do të them se Islami ja ka dhënë të drejtën e zotrimit dhe pronësisë, pasurisë, themras para katër me shekujve. Kurse ende ka njerëz që me mentalitet të mbrapsht, mendojnë se çdo gjë që ka gruaja është e tij. Absolutisht jo. Gruaja ka të drejtë me pasën pronësi të saj, edhe pse është në kunor, në kuror me ty, me pronësit saj, pasuri që ajo ta menagjaj ashtu si që me ajo pa drejten në e ndërhyrjes. Nëse ka dëshirë me ndihmu fëmive, ajo është, ajo është mirësjelje saj. Obligim nuk e ka, edhe pse ka pasurin nuk e ka obligim që ajo të kujdesit për fëmit saj, por për fëmit saj duhet të kujdesit buri. Na po flasim në aspektin e, e, e obligimeve, në aspektin legjorë, Kurse çështja e humanitetit, çështja nëse ka marrveshje ndërmjet burrit dhe gruas që ata të organizojnë jetën bashkarisht, që çdo të mirat do të ardhurat që i kanë ta zhvillojnë bashkarisht në familje, ajo është çështje që i mbetet a, a mirë kuptimi tyre. Mirpo, nëse kthehemi në parim e drejt, a ka obligim? Nuk ka obligim. Prandaj, ë femra pra ka këtë gradim mund të themi nëse nëse analizojmë pak do të shohim se ajo është më e graduar se sa mashkulli kur e merr hisën, nëse flasim për trashëgimi. Për arsye se mashkulli e merr me, me, të vërtet, 2/3, se 1/3 e merr vajza, 2/3 e djali. Mirë po djali me ato 2/3 duhet të organizojë gjithsesi përgatitjen pikë sparit martesës, pastaj furnizimit vet të antarëve të familjes që i ka, nëse ka motrat, është i obliguar të kujdeset edhe për motrat e tia, vajzat, djemë të kështu më rallë, nënën, babën, prindë, Pra, gjitha këto janë e, obligimet financiare për të cilën nëse pak e llogarisim me matematik, do të shohim se mashkulli në këtë rast merr më pak se sa femra nëse e marrin parasysh harxhimet dhe obligimet financiare që i ka. Ha, ja, po hoj ndonjëherë femra si jepet mundësia që të merr nga ë pra të trashëgojnë nga pasuria nëse marrim si shembull të babës, por ajo refuzon të marr sepse turprohet që të mos e bart pasurinë e familjes, pra tek burri. A është i drejtë ky bot kuptim? Po, ky bot kuptim është i pa drejtë, mirë po ky bot kuptim me ka edhe arsyeën. Është një realitet. Është është një realitet fakt i pamohshëm. Jan raste të rralla kur i mundsohet ë uh, uh, femrave të marrin ka raste të tilla, mirë po nuk nuk mendoj që edhe janë raste shumë sinqerta. Pra syri se i thuhet, i afrohet asaj, merë, merë ndash, mirë po tre pika. Ajo mirë po tre pika, kuptohet se ajo në të arben, ma raportet që i ka pas me vëllëzrit nuk do të ket. Pra nuk do më shkue, e, të ket drejtën me shkuë të familja me natë sikur se është tradit tek ne me natë me me ditë me bujt apo edhe edhe për kujdeset e tjera që i bën. Pra nga ky aspekt kjo është një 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 lloj e pa drejtësie dhe dhe një lloj bot i cili nuk duhet të jetë kështu. Pra duhet të kuptoj çdo kush drejtën që e ka këtë rast çdo besimtar, çdo musliman, duhet të mendoj dhe do të llogaris njëjë sikurse që është ibadet namazi, njëjë sikurse që është ibadet allurimi, allurime të tjera, zeçati, haxhi, agjerimi, Pra, njëjë sikurse që është allurim leximi i Kuranit, po ashtu është allurim edhe ndarja e, pa, e pasurisë pas trashëgimisë. Kjo është allurim, kjo është urdhër i Zotit Pra ndaj me këtë akt, me aktin e ndarjes pasuris, ne për e krymë dhe për e qëmë në vend një urdhër të zotit dhe shpërblemi për atë. Pra, nuk është që e, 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 e vullnetit mirë, unë e përdu, vala mundoh me shëriat, adi si pas regla shëriatit, që muj me qenë besimtare edhe muj me qenë muslimani mirë, nëse ndahem ndaj pasurin si pas ligjeve të tanishme. Jo, gabem e kije, je duke bërë shumë katë madhë, je duke kundështu ligjen e zotit, për arsye se nuk takon e ki e ki haram me marr pasurinë nëse nuk e merr ashtu siç e ka përcaktu Allahu i Madhreshëm. Nga se edhe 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 pe urçive që Allahu i Madhreshëm e ka marr për sipër. Ka marr për sipër ai me përcaktue hise çdo kujt. Për arsye se njeriu si krijes është e thellë që as doher lakmon. Është shumë vështirë të jetë i drejtë. Prandaj nëse i lihet njerëzve që ata të mendojnë si men, si mundo, një pasuri, atëherë çdo herë ka ka mundsi, ka hapësir për dyshime dhe për ë padresi. Pra drejtësia mund të ekzistojë vetëm atëherë kur bazohet. Në këtë rast të... Ras, të... Allahu e ka marrë përsipër që ai të e përcaktoj kurse për njerëzve kërkohet që vetëm ata të e zbatojnë. Dhe prej vequrive të faraidit apo dë, të trashëgjimis, islami është se e, në shumë qështje, se për shemë namaz, me dhebet, dalimet e djetarve, janë shumë të mlaja. Ka, në shumë gjëra kanë dalime. Mirë po në faraid, në darin e pasuris, në gati se nuk egzistojnë dalimet në me dhebet. Gati se gjitha me dhebet pra si Hanefit, Malikit, Shafit dhe Ambelit, gati se janë të pajtim, mendim unanim për punë në ndarjes, pra shuje se në formë detajume në Kur'an, Allahu e ka marë përsi për me o me, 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 me përcaktu dhe me shpërnda, duke i përcaktu dhe kushtet gjdo kujt, kur dhe në qëfar që mund në trashit. Po, nga në tjetër hojgjë, shohim dhe dhe gjojmë parasit të shumëta, kur femra tenton të, të, të mërë të drejtën e saj, pra hisën e saj, por keq kuptohet nga vëllezërit dhe përfundojnë në përgjykatë. Si komentoni ju këtë? Po, edhe kjo është një një, një rast të cilëve dëgjoni, këtu këtu është ajo ai aj problemi kryesor se tash ne nuk mund të themi që edhe këtë rast kanë drejtë femrat. Pra arsyes ata po kërkojnë hise të plot. Pra në kët rast po kërkojnë që të barazohen me vëllezërit që ja marrin hise pas tyre ligjeve. Pra edhe ata po bëjnë gabim, edhe ata po hyjnë hak. Pra arsyes me marr hise të plot barabart me vëllezërin e ka gabim, e ka haram, e ka të ndalume, se Allahu ja ka ndalu. Ajo është pa drejtësi. Mirë po, në anën tjetër, kjo është ajë kretë problemi që njerëz nuk thehen në parimet veta, nuk thehen në burimet veta që i kanë, nuk thehen në islam. Ne zakonisht nuk na vi njerëzit me pyët për punën si duhet të bëhet të ndahet pasuria edhe pse sa sa musliman ka në Kosovë vetëm vinë në raste kur ata kanë probleme kur nuk mund të marr vesh Mirë po, është obligim që shdo kusht me ditë dhe me kuptu e se ndarja e pasuris duhet marrësh ajo që takon o revla apo po o e o të rëndërume. Pra shësiu e se nëse, ma, në, nëse merë diçka që nuk takon dhije se ajo është njëjtë si kurse me, me vjedh apo me marrë në, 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 rrugë të jashtë lishme një pasuri. Pra ndaj, kërkimi i drejtave në përmjet gjukatave që bëhet, dhe e, mos marvesh që linë në nërmjet familjeve, burimi është ajo që nuk po këthehemi të islamin. Në këtë rast të dy palet e kanë gabim, por djali gjësish vlau në këtë rast nësë është, dhe femrat duhet të kërkojnë të drejtën e tyre që u takon me shëriat, se Allah është ai cili ka përcaktu këtë drejtë dhe s'kanë me gabu as njëherë në as një moment. Në kemi rastet në qytetin Afer, nuk po përmendim e emër, ku 90% familjeve kanë probleme të këtila. Dhe kemi raste kur e, vajzat për shemë nëse ka dalë për shtëpis, prindit i kam dhe kur vlau nuk mundet me ndërtu asë gjënë në ashtëpi, pra arsyu se endë nuk janë marrë vesh me motrat se si do të ndahat ajo shtëpi. Êshtë në shtëpi që për jeton prinderve, mirë po nuk ka mundësi me bë asë një intervenim. Pra përshka këtë mos marrveshjeve që kanë rreth ndarjes së trashëgimisë. E po e po ti po ti ishte bërë më njëherë kjo ndarje, më njëherë nga se trashëgimia duhet bëhet më njëherë mbas vdekjes, mbas vdekjes së, së personit, më njëherë shiqohet çka ka. Nëse ndahet me kohë, atë çdo kush e merr dhe avancon gjithsesisht e përparon pasurinë që e ka, nga se trashëgimia zaten edhe këtë e kërkon që tra, pasuria të shtohet pasuria zhvillohet. E në shumë raste, për shkak të këtyre konflikteve të mbrapshta, pasuria stagnon, pasuria vdes, shumë, shumë pasurit vleshme kanë metë pa unda, dhe ndoshta janë shqit, që a ashtu populli me, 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 shpim shumë të ullt, vetëm për shkak të mosmarrjeve që kanë po, trashëgimtarë. A, a bëjnë mëkat njerëzit kur e privojnë femrën nga hisa e saj, e, kur marrin parasysh mos dijen e tyre për këtë çështje dhe mos interesimin për të kuptuar e, këtë çështje. Pa dëshim, si kurse që bëjnë më të tjera që janë të ndalume, të repta ndalume, në këtë rast edhe ndalesa e, e femrës nga hisja që i takon me shiriat, me përcaktim që Allah ja ka përcaktue, është prej më të mlaja, për të cilën në, aj më kate shpërndat në shumë, në shumë sfera. Më nga se aj kure merë pasurin u shqehet, u shimi ka në në imanin besimin e besimtarit, në, në veshje, në pije, në ed edukim të fëmijëve, pra ta marrësh një gjë që nuk takon është padrejtia më ma e madhe që mund të bëhet në këtë botë dhe ajo ndikon thelpsisht edhe në vlerën e, e besimit që ka, në vlerën e adhurimit që e bën. Së gjërat janë të lidhura, ne e dim mirë, a dinë ne pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i cili tregon për një njeri popujve të mëshëm, më ka marr udhim për të shkuar në vende të çajta dhe gjatë udhimit ashtu i lodhur i plohurosur, ë ë thret o Zot, o Zot bën Mirë vjen paqja e Allahut dhe e paqja. Ky njerëz që bëndon këtë form, ushimin e ka haram, pijen e ka haram, veshjen e ka haram, e si ti përgjigjesh Zotit këtij njeriu? Si mund ne të kërkojmë që Allahu neve të na bekoj, na jap mirësi në jetë, na udhëzoj në, në rrugën e drejtë kur ne haptazi, çartazi dhe me vetdijet plot e bëjmë pa drejtësi, i humb hak e shkelim dhe nënçmojm, e diskriminojmë motrën tonë? vajzën tonë, nënën tonë e kështu me radhë. Pra ndaj, pa dushim që është prej, prej gjërave cilet shumë njerës nuk i ape rëndësi dhe mendojnë se është diçka si dytësore që është jetë rëshgjimis dhe konsiderojnë se nuk është ajo pjesë e fejes pra ne mund të bohemi diskutojmë për namaz, për mesele shumë të imta të namazit, për abdes, që ka prish, që nuk prish, mirë po, kur shirqojmë të të qështje të rajgjimis, më sprek aty se aty nuk i konvenon të hapat më abet, duke i konsideru si qështje të mbyllur, si qështje që nuk është prej fejës. Jo, islami është fe- e kompletume në gjitha aspekte dhe ajo duhet të zbatohet në gjitha aspekte. Si në kohën kur martohemi, duhet të martohemi me islam, po edhe kur shkurorzohemi, duhet shkurorzohemi me islam. Nga se edhe këtu për bëhet padrëtësi shumë femrës kur bëhet që është të Pastaj, edhe kur ndahemi, pra në që është të shkimis, duhet të ndahet me islam. Dhe gjitha këto janë pjesë e alurimit dhe pjesë për cilën ne si krijesa zotut japim llogari para Allahut të drejt. Po xhem pas gjithë kësaj që tham përmendëm fatkeqësisht edhe raste të ndryshme në vendin ton. A a shihni ju dritë në nëse mund të themi në këtë tunel për të përmirësuar gjendja faktike e femrës trashëgimtare kur flasim për një popull në cilin jetojnë 90%, bi 90% e popullatës muslimane. Po uh, kjo shkaku i kësaj që po ndodh apo kë ky lloji diskriminimi që e bëhet femrës kthehet në përgjithësi tek ë uh, ajo vedia e ultë e besimit, vedia e ultë e e e e islamit që është prezant prezant tek populli ynë. Për shumë shkaqe s'kan pasur njerëzit të mundësi ndoshta edhe të dinë për këtë islam më shumë për shkak të sistemit kaluam, po edhe sistemit i tanishëm i cili po na po na stopon në gjithë aspektet që njerëzit ta kuptojnë, të kenë mundësi të dinë më shumë për islam. Pra, arsyeja kthehet te në përgjithësi te mosnjohja e fesë e sa njerëz janë ka e praktikojnë islamin në formën praktike në Kosovë edhe pse jemi 96% musliman. Atëherë do të shohim se është një pakic në krahasim me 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 me, me numrin apo përqindjen e popullatës. Dhe sa prej atyre të cilët e praktikojnë islamin janë që kanë kujdes dhe e praktikojnë edhe trashëgiminë e femrës, edhe aty mund të themi lirish mund themi është një pakis që është shumë e vogël. por gjitha kjo këthejë tek këvedia e ullët të mos, mos edukimin fryma islame. A, po të kishim pasur mundësi dhe që kërkojmë dhe që duhet kjetë mundësi, ajo është që populata jonë të edukohet që nga fillimi, që ka i takon, që ka nuk, nuk, nuk i takon, dhe, dhe, ta, dhe, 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 dhe ta kuptaj këtë islam që nga shkolla fillore, të kjetë mundësi të edukimit fetar, që ta di ta vlerësoj nënën si nën, motrën si nën, se si si motër biën si bi, si ta di ta ti vlerësoj gjitha këto drejta që i takon femrës, atëherë padyshim kjo këto gjëra s'kishin mendon. Por për të vetë diësuar për këtë çështje qytetarët a duhet të hapin sy vetëm tek hojallarët apo vetëm tek shteti apo duan edhe ata vetë të interesohen për këtë çështje? Pa tjetër duhet edhe vetë të interesohen. Vetë vetë të edhe bilë un mendoj dhe, se është edhe pi obligimeve kryesore të popullatës sonë që në gjitha aspektet kanë kujdes. si sta si si, si, si edhe më herët, si si kemi duhet të kemi kujdes për kryerjen e namazit ashtu në formën që duhet, po ashtu edhe te çështja e trashëgimisë. Nuk guxojmë ta ndajmë trashëgimin pa u konsultue se a, a i takon kjo kjo, kjo trashëgimi ti bë ti do në këtë formë apo jo. Nga se nëse nuk e nuk e bëjmë këtë gjë atëherë dije se do se kemi bërë një shkelje, një një haram për cilën do të japim përgjegjësi para të Madhëshëm. Pra, përgjegjësia është e madhe dhe ne duhet patjetër në raste të këtilla kur na ndollin familjet tona, edhe pse është e qartë, shumë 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 situata nuk ka ndonjë komplikim që ajo pasuria të ndahet. Mirë, po të pyesim njerëz që janë kompetent e që fatkesisht shumë pak pyetemi. Un jam këtu në Kosovë që 11 apo 12 vite dhe mund t'i numroj rastet me gishta që kanë ardhur me pyet njerëzit se si më ndo pasurinë. Nga sa edhe fatkeqësisht e njohuri rreth kësaj lëmie, njohuria rreth rreth kësaj shkencës është pak e mëngët edhe tek njerëzit, edhe tek uh, hoxhallarët për arsye të shumta, njëra për arsye është se nuk pyetemi, nuk po kërkohet shpjegime, prandaj edhe njerëzit e kanë lënë anësh këtë çështje. Pra, nëse pyetemi atëherë kërkohet nevoja që të lexohet dhe të shtjellohet. E mungesa e pyetjes, mungesa e interesimit e bën që kjo shkencë apo kjo lëmi të lihet anësh. Dhe kjo mund t'i themi se është një pjesë e Islamit, një pjesë shumë e rëndësishme e Islamit, e cila është anashkalu. E, e prandaj them dhe apeloj tek të, të gjithë se pasuria do të dim se është një dhurat prej Zotit dhe ata nuk guxojm ta konsiderojm si pron tonën nëse nuk na në takon. Ajo që është e jotja koft me bereqet ajo Allahu të bekohet me atë. Ajo që nuk është e jotja mos kërko ta marrësh për arsye se nuk kemi apo ja hajrin, as ti, as fëmit, as nuk do të ketë rahati në familjen tona. Pra nuk guxon të lejë lejojmë që fa, shkaku trashëgimia të jetë shkak për ndërprerjen e marrëdhënjeve vllazërore me motrat, me vëllezërat që i kemi me, me prindërit dhe, dhe me afërmit, për arsyesë se pasuria është e kalueshme. Pasuria, pasuria do të mbetet këtu, ne asgjë nuk do nuk do të marrim vetëm për vetë se veprat tona të mira. Dhe nga kjo botë shpesh e re them edhe kështu në popull, nga kjo botë ne zotrojmë vetëm gjysmëmetri me 2 metra, asgjë më tepër. Tokën që ne një farë nëse nëse ne jemi zotrues saj edhe pas dekjes sonë është ajo gjysmë metri me 2 metra varri ynd dhe asgjë më tepër çdo gjë mbetet mas neve kurse vllazni lloku dashuria vllazërore rahatia familjare është dhuntia e cila nuk kompenzohet me pasuri, absolutisht ndjenja që ka vllau ndaj vllaut, ndjenja që ka motra ndaj vllaut, janë ndjenja për të cilat nuk paguhen, nuk kompenzohen edhe në, dhe nuk ja vlen që të ndodh një mosmarrveshje dhe është jashtëzakonisht e papranueshme të mendojmë Allah i na ruaj familjet tona nga këto gjëra dhe, nuk mund të marrë mendoj se si ka mundsi një vëlla me një vëlla dhe, me një motor janë rritur në një sofër, kanë dalur nga një bark, janë rritur në një familje dhe tash të bëhet shkak një ndarje, një pasurisë që ata të ndërprejnë dhe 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 jo vetëm të ndërprejnë raportet, po edhe të kenë urrëtitje të tilla, të shprehin mlefe për të cilat ë uh, turprohemi me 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 përmend. Pse shkaku është ajo se si nuk kemi ka e kuptojmë se çka është pasuria. Pasuria është një mjet, nuk është qëllimi i jetës, është mjet që ne duhet të punojmë të veprojmë, por qëllimi i jetës është që ne ti rregullojmë raporte me krijuesin ton, me vetveten ton dhe me rrethën që na që në Nuk ka mundësi askush me qenë i mirë nëse nuk ka rahatin familje, nëse në nuk, nuk ka raporte familjare si do. Absolutisht, nuk ka mundësi një njeriu me me me, me kontribut shoqërisë nëse në familje të tij bën padrejsi. Si ka mundësi dikush me i dhënë një përgjësi që ai me i udhëheq pun drejt kur ai në familjet vet njerëzve më të afërm të tij i bën pa drejtësi. Pra ndoshta edhe pak dolën prej temës, por çështja uh, është se duhet të vëdisohemi dhe të kemi kujdes nga haku i të tjerëve, pra arsye se Allahu është aq i drejtë, sa që të tjerëve që i bëjmë ne pa drejtësi nuk na fal. Pa drejtësi që ne i bëjmë njëri tjetrit nuk na fal, Zoti nuk e merr përsipër me ta fal atë ki duhet ose ti vetë me kompenzue, ose duhet me kërku halal. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kush ka prej dikuj në një bërsh, dinar apo dirhem, letë halasht, letë jakëthen, ose letë halashtisen në këtë botë, para se të vije në botën tjetër, ku nuk, nuk, nuk do të ketë dobi as dinari, as dirhemi. Pra jemi në këtë botë, do dojnë në botën tjetër, dhe është, është mjerimi madhë, që të jetë shkak i humbjes të botës tjetër, shkak i hudhjes në xhenem, është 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 mjerim i madh tjetër shkaku që është tjetër trashëgimis. Allahu inshallah na ulzof në rrugën e drejtë. Hoxhë, normalisht se kjo temë nuk ka dyshim që e, meriton të trajtohet me orë të tëra, por këto ishin minutat e rezervuara për këtë emision. Unë ju falenderoj sinqerisht që ishit me ne sot dhe me shikuesit tan. Ishte kënaësi e veçantë. Allahu ju shpërblet dhe ju përqësoj për emisionet që i bëni dhe dash Zoti që të keni sukses e më të mëdha në të ardhmen. Mi shëndëruar ishte ky bazibra, në sretë Abazibra, kryemam në Këshillin e Bashkisë Islame të Rauvecit, me të cilin trajtuam trashëgimin e femrës. Me shpresë që ju mbetë të kënaqur, unë lë takimin në javën tjetër në të njëjtën emision dhe në të njëjtën kohë. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirëmbëngjesh.